Zonja dhe zotrinj, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me ish-ministrin e shëndetësisë, por së pari le themi profesionin e tij është me profesion mjek, reanimator, zotin Tritan Sheu. Përshëndetje zoti Sheu. Mirdita, përshëndetje juve të gjithëve. Ju përshëndesim edhe ne. Do doja të daleshim pikërisht tek situata e pandemisë dhe të koronavirusit. Ke patur një status ku pak ditë më parë thoje që shifrat e vdekshmërisë në Shqipëri janë më të lartat në rajon. Dhe për këtë lloj gjëje, thoje se kemi të bëjmë me kushtet reanimatore të spitaleve shqiptare. Pse ke dalë në këtë përfundim? Shiko, po të shikosh shifrat tona, padyshim shifrat e vdekjeve, llogaritëm i bazën e të smurëve që janë kontaminuar, që janë verifikuar të kontaminuar. Dhe kjo është statistika më e besueshme. Ne shikojmë që kemi të larta, do të thënë neve sot qartësisht duke llogaritur humbjet e fundit, edhe rastet e reja të fundit, arrim në një shifër që është rreth 5.6%, që është e lartë. Është e lartë, veçanërisht duket dhe më e lartë, po të shikojmë që mosa mesatare e atyre që kanë humbur jetën është ndër 60%, 60 vjeç. Pra, realisht, po të dojmë të dy parametra, shikojmë që humbjet tona janë të larta. Kjo, padyshim, është një shifër e lartë, më e larta në rajon, mos gabojmë rreth 2 herë gjysmë më shumë se mesatare e rajonit, nga më të lartat në nivel botëror, në tërësinë një mesatare botërore, dhe pra është një shifër shqetësuese që duhet parë me seriozitet dhe duhet nxjerrë konkluzionet përkatëse. Unë kam thënë dhe them përsëri, pse mund të kemi të tilla gjëra? Pra, kemi një shifër të lartë, me një moshë relativisht jo të lartë mesatare të atyre që kanë humbur jetën. Kjo vjen kryesisht në dy elemente, thoya unë. Mund të vi për shkak se pacientët shkojnë me vonesë në repartet e specializuara dhe veçanërisht terapisë intensive, apo për probleme teknike, probleme të standardeve të atyre reparte, pastaj në krahasim me standardet e Bashkimit Evropian. Unë mendoj se janë të dyja elementet së bashku. Të ndalemi tek i pari, shkojnë me vonesë. Çfarë nën kupton të shkosh me vonesë? Unë nuk kuptoj një element të shumë të rëndësishëm, të cilën e kam thënë dhe përpara, që neve nuk po arrim të aktivizojmë, të vëmë në lëvizje, të mobilizojmë, të bëjmë pjesë të kësaj betejë mjekun e familjes. Akoma mjeku i familjes të ne qëndron jashtë kësaj betejë. Dhe kjo për mua është gabim i madh që s'ka bërë asnjë vend tjetër. Po shikosh në Gjermani, mjekët e familjes janë në linjën e parë. Po të shikosh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndodh kjo. Kudo shfrytëzohet mjeku i familjes. Pse? Mjeku i familjes është një arsenal gjigant. Mjeku i familjes njeh të gjithë pacientët në kartelat që ka, njeh familjarët e pacientëve, njeh komplikacionet e pacientëve. Pra, është njohësi më i mirë i pacientëve të tij. Pra, mos futjen në lojë aktive mjeku i familjes. Padyshim, në shumë raste kur është për gjumim rastesh së bashku me epidemiologun e zonës, kur është pasaj për ndjekjen e smurëve, ai si përgjegjës për pacientët që kanë në kujdesrarin e tij, është një nga faktorët kryesorë. Kjo nuk po bëhet. Dhe po bëhet duke centralizuar çdo gjë te 127-ta, cilën unë e përshëndes për punën që bën, por e ka të pamundur të përballojë gjithë territorin shqiptar, sepse po bën kolaps dhe ashtu siç dihet, siç do ndodhi, padyshim, kjo gjë është tashmë evidente. Pra, gabimi i parë i madh është që mjeku i familjes nuk është vënë në lojë. Por mjeku i familjes që të vihet në lojë, që të vihet në funksion, të vihet në rolin e tij, të themi, jo në lojë më mirë akoma, duhet të ketë disa elemente që duhet t'i plotësohen atit. Së pari herë, del çështja e proteksionit e mbrojtjes së mjekëve. E mbrojtjes së mjekut familjes. Mjeku i familjes duhet mbrojtur. Fatkeqësisht deri më sot mjeku i familjes nuk ka pajisje normale të mbrojtjes. Dhe kjo padyshim bën që ai mos të jetë pjesë aktori i kësaj loje. Së dyti, mjeku i familjes duhet instruktuar qartësisht për detyrat, por dhe për mënyrën si do mbrohet. Gjë e cila nuk ka funksionuar derisa ai nuk ka të pajisjet e mbrojtjes, të plota siç janë ato, që duhet ketë mjeku i familjes. Sot kjo çështje diskutohet në gjithë botën. Mjeku i familjes është padyshim, unë po shikoj koment nga Italia, mjeku i familjes është padyshim një nga aktorët kryesorë, por duhet mbrojtur për mos psuar pastaj dëme dhe shkatruar në familjes, sistemin po dhe dëmtuar shumë pacientët. Së treti, mjeku i familjes duhet pajisur. Duhet pajisur me mjetet e lëvizjes, me mjetet e komunikacionit dhe me mjetet e teknike të punës. Dhe në të mënyra duhet të jetë 24 orë mbi 24
në kontakt me pacientët e tij, të kartelizuar, me banorët e tij që kanë kartelën tek ai. Dhe duhet bëhet një ndërmjetës i fuqishëm midis tij dhe shërbimet urgjencës pasaj. Shikoni Gjermaninë. Është mjeku familjes që merr tamponin, që merr ekzaminimin. Është mjeku familjes që jep alarmin. Pra, për mua heqja, dobësimi i hallkut me mjekut familjes dobëson dobëson informacionin e qartë dhe shpejt pacientëve dhe alarmin që do të për çdo pacient, por hapat e tjera që do të bëj ai në sistemin spitalor. Kjo është e para. Së dyti, elementi i dytë është niveli, do thoya qartësisht tashmë, jo në brenda standardeve të Bashkimit Evropian të shërbimeve tona të reanimacionit në nivelin teknik teknologjik teknik. Në nivelin njerëzor ne kemi absolutisht reanimatorë me shkëlqyer të specializuar jashtë, me dëshirë, me vullnet, por ama që të vënë në lëvizje, të vënë në eficiencë, vullnetin e tyre dhe dijet e tyre, duhet të kenë mjetet e nevojshme. Shërbimi i reanimacionit është hallka e fundit ku ndahet jeta me vdekjen. Mos harrojmë se sipas gjithë të dhënave, 10% e pacientëve të kontaminuar kalojnë shërbimin e reanimacionit dhe një pjesë e madhe e tyre kalojnë në metoda invazive të mjekimit, duke filluar që nga frymëmarrja drejtuar, për të vazhduar pasaj me metoda akoma më speciale. Pra, shërbimi i reanimacionit është ajo e cila në fundit vendos për numrin absolut të humbjeve, sepse atje bëhet lufta e madhe për të shpëtuar qoftë edhe një pacient. Dhe shërbimi i reanimacionit është një shërbim tejet i sofistikuar, tejet i pajisur kudo dhe tejet i kushtueshëm. Shërbimi i reanimacionit padyshim në të rast baza është respiratori, frymëmarrja e drejtuar, por frymëmarrja e drejtuar dhe respiratori pa ansamblin e tij, pa monitorimin hemodinamik, pa shtretëri special, pa dializën portative, pa një laborator fuqishëm rreth e qark, pa një radiologji rreth e qark, pa sistemet e tjera që ka një shërbim reanimacion duke thënë që nga ajrimi e gjithë me radhë, pa shëringat elektrike në sasi të madhe, edhe gjitha të materialet e konsumit, padyshim nuk mund të kryejë mirë funksionet e saj, e tij. Dhe në këtë mënyrë të gjitha këto bëjnë që duke rënë standardi të rritet edhe humbjet që pësohen në shërbimin e reanimacionit. Ky është ten problemi që ne duhet të shkojmë me seriozitet, duhet të shkojmë parë me kohë me seriozitet, jo sot. Duhet të shkojmë parë me kohë mënyrën e forcimit të shërbimit të reanimacionit dhe duhet të shkojmë parë me kohë që në paktën që nga janari deri më sot, aty duhet të bërë për të forcuar shërbimin e reanimacionit. Shërbimi i reanimacionit nuk forcohen me disa kacille që jepet mjekësisë shqiptare. E dini se dha Italia për të forcuar shërbimin e saj të reanimacionit që ka mjaft konsoliduar 1 miliard euro. Pra, janë shumë të tilla, janë ato shumë që vlejnë për të forcuar shërbimin e reanimacionit. Në këtë mënyrë, neve padyshim krijojmë hapësira të dobta, qoftë në fazën e parë të detektimit, qoftë në fazën e përcaktimit të gravitetit të patologjisë për dërgimin e tyre në qendra specializuara, qoftë pastaj në trajtim. Dhe ana tjetër do të them është kjo, që ka momentit mendonin, unë kam ngritur të punë që në muajin shkurt, absolutisht për decentralizimin e procesit. Pra, krahas me këtë familje që duhet marrë fuqi për të decentralizuar procesin pashtor, duhet me njëherë të mendojmë për të aktivizuar klinika speciale ad hoc në të gjithë rrethet kryesore, qarqet kryesore. Dhe krahas tyre dhe shërbime reanimacioni në gjithë qarqet kryesore. Nuk mundet, unë konsideroj të gabuar taktikën dhe strategjinë dhe idenë, që ne të koncentrojmë gjithçka në Tiranë, qoftë me urgjencën, qoftë me laboratoret, me një laborator në Tiranë për gjithë analizat e Shqipërisë që absolutisht është e falimentuar si proces, tim realist, qoftë me klinikat, qoftë dhe me reanimacionin. Ne duhet të fryzojmë të gjitha kapacitetet dhe potencialet e mëdha që ka vendi. Deri tash dikush mund thotë që në tërësi situata është relativisht e qetë. Jam dakord. Deri tani situata është relativisht e qetë. Deri tash procesi i zhvillimit të sëmundjes është i butë, si mund ta quajmë ne. Por ama i tillë vërtet ne është në shumicën e vendeve, është në të gjithë vendet e rajonit. Dhe megjithatë, të dhënat tona numerike janë më negative se vendet e tjera të rajonit. Pyetja tjetër që kam është kjo. Kush mund na sigurojë neve që kjo situatë e butë do vazhdoj kështu? Unë nuk kam dëgjuar asnjë konkluzion shkencor, asnjë prononcim të njerëzve të rëndësishëm që thonë që mbaroi dhe tash po futemi në një situatë të qetë do dalim. Jo. Përkundër janë qetësuar që ndodhi dhe në tetor, dhe në ndor, dhe në dhjetor. Pikrisht tek kjo pikë që ju tha, ditën e djeshme, ndërsa bëja një kronik mbi Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe deklaratën e kreut të saj organizate, ai kreu i organizatës foli dhe tha, duhet të përgatisni strategji sa i përket periudhës së tranzicionit.
Pra të kalojmë nga një izolim total në lëvizje. Pra kjo duhet të bëhet me strategji. Çdo vend ta përgatisë këtë lloj strategjie. Në gjykimin tuaj keni dëgjuar që po përgatitet një strategji e tillë dhe si mund të shkojmë drejt kësaj strategjie? Pyetje shumë e rëndësishme kjo, po do vazhdoj dy fjalë për atë që lash për gjysmë. Pra, ne duhet të vazhdojmë të përgatitemi për situatë të vështirë. Po që gati për situatë të vështirë, padyshim të përballon shumë lehtë situatat e lehta. Të gjithë ne u lutemi që mos vi situatë e vështirë, por nuk e dimë të gjë. Nuk e kemi në dorë shpeshherë të gjë. Ashtu siç thon kudo në botë, ashtu siç thoshte Trumpi, ashtu siç thoshin, siç kanë thënë gjermanët që duhet të mobilizojmë të gjitha resurset e sistemit shkencor të një vendi për të bërë gati për një situatë të vështirë. Shpresojmë që mos fikur. Po nuk erdhi, okay, jemi të qetë, fillojmë të qetë, jemi të lumtur të gjithë. Po erdhi se përgatitur? Kjo është pyetja e madhe që u bëj. Ashtu si ne nuk ishim përgatitur në janar, ashtu si u desh gjithë presioni jonë i madh mbi qeverinë që të realizojë edhe këtë bllokimin e lëvizjeve, edhe distancimin fizik, që qeveria absolutisht e kishte marrë me shumë lezhëresë gjithë procesin, absolutisht, duke na akuzuar neve për panik, duke na akuzuar neve për duke u bërë romuze, kurse ishte presioni i madh toni që arritëm që të realizojmë me vonesë edhe distancimin fizik. Tash ne po bëjmë gjithë presionin e madh që të realizojmë përgatitjen që të përballojmë një situatë më të vështirë që mund ta vi, që shpresojmë se nuk do na vi, por ajë do jemi të nderuar të gjithë palët së bashku. Ju folët për strategjinë e re. Është vërtet. OBSH-ja ka disa ditë, rreth një javë, që ka shpalosur një strategji të re. Dhe strategjia e re e OBSH-s është kjo: të dalim nga faza pasive e mbrojtjes në virusit dhe të kalojmë në fazën aktive kundër virusit. Dhe kjo ka një sens të madh. Ka një sens sepse dhe ky bllokim absolut nuk mund të vazhdojë pafundësisht. Vendi ka nevojë edhe për ekonomi, ka nevojë për prodhim, ka nevojë edhe për jetën ekonomike së pari. Pra, duke u nisur nga këto gjëra, absolutisht OBSH-ja ka lëshuar strategjinë e re, që thotë test, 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 identifikim, izolim, mikim. Dhe kjo do të bëjë duke bërë një testim horizontal dhe sa më të madh popullsisë, duke identifikuar rastet, duke izoluar rastet, duke i mjekuar rastet, duke kontrolluar imunitetin në të tjerët smur që e kanë fituar apo jo, dhe këtu do flas pak më poshtë, absolutisht ti krijon mundësi që gradualisht, shumë gradualisht, të fillosh të bësh aktivizimin e jetës ekonomike të vendit. Unë dëgjoja kryeministrin para 2 ditësh që thoshte javën tjetër do fillojmë të lirojmë lëvizje, do fillojmë të ulim peshën e karantinës. Është e gabuar. Absolutisht, është aventureske, do të them. Sepse të bësh një veprim të tillë, pa masa të tjera, pa u përgatitur përpara për elemente të tjera, pa një test të vazhdueshëm, pa struktura karantine të centralizuara që për ata që identifikohen, pa shtuar kapacitetet mjekuse, sepse hapja mund të shtojë shumë, mund të shtojë edhe kontaminimin dhe komplikacionet. Pa për të përballuar një numër të madh komplikacionesh, kërkon një strategji të madhe. Nuk bëhet kjo punë në mënyrë kaq që do thoya jo profesionale, siç kam dëgjuar që duan ta bëjnë këtu. Unë mendoj se në këtë mënyrë ne do ekspozohemi përpara rrezikeve. Mund të mos mund ndodhi gjë, absolutisht, por ama kësaj kjo është pasaj koka pilë që i thonë. Edhe unë nuk jam nga ata që marr veprime dhe pranoj veprime aventureske, apo të pa bazuara dhe pa qenë i sigurt për bërë një hap, pa që pan masat që mos ndodhi e keqja. Prandaj, këtu strategjia e re është kjo. Test, test, test. Tu çfarë kërkohet? Tu kërkohet të dilet nga Tirana. Me një laborator që ke në Tiranë dhe që bën në Shqipërinë dhe që jemi vendi më i ulët në më të botës për numrin e testime për frymë popullsie, më i ulët në rajon, më i ulët në Europë, neve nuk mund të realizojmë dot atë bestim që thotë OBSH-ja test, test, test. Ajo bëhet duke shfryzuar të gjitha kapacitetet laboratorike që ka Shqipëria. E dëgjuat amerikanët sa ndërë, është e bashkuara. Të shfryzojmë të gjitha kapacitetet laboratorike që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës. I dëgjuat gjermanët, të shfryzojmë të gjitha kapacitetet laboratorike të Gjermanisë dhe mjekun edhe të gjithë kujdesin parsor të Gjermanisë. Atje testën e merr mjeku parsor, kujdesi parsor, se është decentralizuar. Nuk mund të bëhet kjo me një makinë që lëviz nga Tirana, me një laborator në Tiranë. Është e dështuar, më dëgjoni. Prandaj, është shumë e rëndësishme që ne të përgatitemi së pari për këtë fazë, duke i bërë thirrje, jo duke i denigruar, jo duke i dërguar policë për t'i arrestuar laboratorët që po përgatiten, që duan të marrin pjesë në këtë përpjekje, që po bëjnë ngritjen lëvizjet tyre profesionale dhe shkencore për të bërë gati për një proces të tillë,
ne duhet të inkurajojmë ata, të stimulojmë ata, biletet të subvencionojmë ata, për të bërë të mundur që ata të përgatiten të futen në të betejë të madhe të testit. Padyshim që qytetarët nuk duhet pagojnë asgjë, por të gjitha ekzaminimet duhet të jenë rambursuar nga shteti pavarësisht se ku bën ato. Ne nuk është se kemi PCR, edhe për testin klasik. Ne kemi PCR në institucionin publik, kemi PCR në QST që nuk është në punë, kemi PCR në sanatorium që nuk është në punë, kemi PCR në Durrës 2, një publike dhe një private, kemi në Shkodër 2, një publike dhe një private, kemi në Fier një privat, kemi në Vlorë një privat, mund të ketë diku tjetër. To duhet bën lëvizje. To duhet bën thirrje dhe laboratorët të tjerë që kemi, se kemi një rrjet të mirë laboratorësh, jo publik, që të mobilizohen, të pajisen, të porosisin, të përgatiten për të futur ata pjesë e kësaj betejë. Jo vetëm për PCR-t, po edhe për problemin imunologjik. Shumë shpejt, mund të them ka lindur, por hajde të them shumë shpejt do lindi çështja e përcaktimit imunologjik popullsisë. Për të ditur kush ka fituar imunitet dhe mund të vazhdoj, kush tjetër jo dhe është i riskuar. Kjo bëhet me ekzaminime shumë të thjeshta laboratorike, shumë pak kushtueshme, që mund bëhen me gjithë territorin e vendit. Laboratorët filluan të përgatiten për të gjithë se kuptojnë të ardhmen. I shkoi policia dhe i tha, do t'ju arrestojnë. Sigurisht polici i inkvizicionit të dikushëm, me veprime thellësisht antiligjore, antishkencore, obskurantiste, në këtë mënyrë ndaj zhvillimit teknik, shkencor, profesional dhe kontributit të laboratorit të Shqipërisë. Pra unë e shoh këtë gjë, absolutisht e shoh si një tendencë për ta centralizuar në Tiranë çdo gjë, për ta kontrolluar në Tiranë çdo gjë, për të kontrolluar shifrat në Tiranë, gjë që padyshim të bën mendosh pasaj, edhe të hedhësh dyshime edhe për vërtetësinë e shifrave që jepen dhe që deklarohen. Gjë e cila padyshim është e lidhur dhe me numrin shumë të vogël që ne kemi tashmë të identifikimeve, sepse nuk bëhen testime. Identifikimet janë të vogla, unë jam i bindur, unë kam atë mendim që kanë dhe kolegë të tjerë epidemiologë. Numri të prekurve është shumë i lartë në Shqipëri se ç'është ky që është zyrtarishti. Por për ta vërtetuar të gjë duhet testuar. Kjo nuk mund të thohet në raport. Prandaj këtu janë problemet që neve të kalojmë pasaj në strategjinë e re, aktive që thotë OBSH-ja, e cila do fillojë gradualisht pasaj, duke forcuar dhe kapacitetet mjekuse nëse shtohen komplikacionet, që ne të fillojmë pasaj hapjen dhe aktivizimin e njerëzve dhe pikërisht për të luftuar në mënyrë aktive pasaj këtë virus dhe mos qëndrojmë vetëm në një mbrojtje pasive siç po qëndrojmë deri më sot. Zoti Shehu, ditën e djeshme kryeministri Edi Rama, edhe pse mund të jetë pak jashtë teme, foli sa i përket legalizimit të kanabisit mjekësor. Si e shihni deklaratën e Ramës? E dëgjova. Një shaka që të bën për të qarë. Absolutisht. Është një shaka e tillë që të bën për të qarë. Tragjikomike thua. Unë dua t'i them tragjikomike deri në ekstrem. Unë dua t'i them kryeministrit që nga sa di unë, nga sa kam lexuar unë, nga sa kam parë, tymosja e kanabisit nuk të shëron nga koronavirusi. Tymosja e kanabisit nuk e ndalon koronavirusin, përkundrazi e thellon sepse shkatron pulmonet. Tymosja e kanabisit nuk është shpëtim nga koronavirusi. Kryeministri duhet të koncentrohet, mos hedhë të cilët fishekzar dhe shashka, qoftë për të rëqë vëmendjen, se mund të jenë edhe për të rëqë vëmendjen nga realiteti i vështirë që është sot e hidhur që është sot, të koncentrohet pikërisht atë tham pak përpara, me gjithë bashkë për një strategji të vërtetë, ashtu si të organizata botërore shkencisë. Se ishin këta që thonin që ditën e parë OBSH, absolutisht dhe mirë thonin, por tashmë kur OBSH e jep strategjin, asnjë s'po aplikon për heshtje dhe nuk e përmendin më OBSH-n. Kjo është absolutisht do thoja një gabim fatal dhe shumë i rënd që po bëhet Shqipëri që unë nuk e di çfarë pasoja mund të ketë nesër, sepse asnjë nuk e di çfarë zhvillimi do marrë kurba e zhvillimit të kësaj epidemie në vendin tonë, ashtu si nuk e di në gjithë botën dhe është e papritur, pra ne duhet të përgatitemi sigur kjo kurbë të shkojë deri në keqësimin të madh. Zoti Shehu, ishte kënaqësi që ju kisha në intervistë sa i përket situatës me koronavirusin. Ju përshëndes. Juve përshëndetje, gjithë mirat. Faleminderit.